Mishë dashur, mirë mbrëma, mirë se u zgjetëm. Përshëndetje, urime, mirë se u zgjetëm. Mirë se u zgjetëm, a mirë se na zgjetë dhe ju neve këtë. Ta shtëm pak, se u konë koha pushimeve, pak më ju kallëzu që na po rikthehemi pak me do veto treja. Ju përshëndetëm gjithëve, juve që jeni konë deti, ju që jeni të u kthype i detit. Ju që pjak një njës mi blet drut, tërshit. Ju që ju keni blet fetur dhe shonë të fëmive, edhe që keni mi qukë mi në shkodë. Po, ju që keni ngell, e përsërit një në po, repriz. Ju në zonë sa që keni kalu mirë, ju përshëndes edhe arsimtarët, mësusat, edhe gjithë tjertë, edhe ju rojna një fillim të mbarë të vjeshtës. Se vjeshta tashmo përgatitje po dihet a e vare, kësi druna, ishola kena pare me ble. A paro kësi druve. Po, më motora i përshëndetëm. Në prishin gjumin me sa vazë. Po, gjithë motorat e druve dhe mund qështan ta, me zingjir pa zingjir. Shtu që na tashmo pak veshmi ju përshëndet, edhe na patëm një farë pushimi, edhe i përshëndetëm edhe vlasnit tonë në nga diaspora që edhe ju thujna Zotë i dhosh bereqet për gjitha ato shpenzime që i kam bu që vendindin e vete i përshëndetëm gjithë se kena taku dhe me ta kena net, kena kalu mirë në këndon të është një jena munu me o këthy po, qështu u gjallu në Kosova besa mëni me thonë që a dënin veç një me pak thotë pa juve se u mosh Kosova u gjallu në këtu ja kjera pak ma shumë, njerës pak ma shumë në për kafiqa, në për qytetë përgjëtësi. Po, shqyqe, ka dirë zotin nuk është lartë, kur për mërë molli po vindë. Jo, ja urojmë gjithë ata që jënë martu, si vjetë, si fta të lumë të rishonë. Më shumë martu, fshimo. Po, më shumë martu, fshimo. Se vrët që a keni ju? Pse, e shohin ata. Kështu që ju urojmë gjithë, jetë të lumë tërë me familje, me nuse të reja, me ishola zotin ju gëzënë. Kështu, që po ta me thonë, na këna pos punë si zdo verë, unë e këm pos sezonën, këm pos dorsma, burimi, këm pos pashtu dorsma, e gjazi, i ka përgatit diso sene shumë të mira, që ditëve në vazhdim të shtator po hino. Baloj, këna mi ziru, mi publiku, kësaj dhe jem, po filloj me mëndëzotit, pos që ka është e rëndësish ma dorsta me thonë që me na e po subscribe kanalit të në YouTube, nuk kushtën shumë një tik, asë gjysë minuti, se aty i publikojmë senet edhe gjithë qka qesëm, mësë pari i qesëm kanalin të në zyrtarë në YouTube, të anë i partëm linku këtu. Ka Instagrami, dilni pak edhe anë e... Dilni rrim ka Instagrami, dilni rrim ka YouTube, ja. Ven ka bëllë. Shtu që unë i falenderoj gjithëve për ato komenti që na i kanë dhonë, edhe për ato... Për qatë dashnisi. Për qatë dashnisi për njepin edhe njerëzit edhe rrugës dëmon. Na si treshe, po dhe personalisht, po dhe si treshe e nina vetën super të lumëtur, ose së përdi një emocion që ty bëndimi o ka zuqysh ma knatësi, se kur e din që për dikon, po jetë u bëzë diqka, në vend tonin është knatësi, pa marë parasysh cilësin, lojen, do, që ka rështë patëm qef me ju informu që, kur të kini kohë, rrëni hazër se kena me fitu për javës tash me kryshmet, me ju fresku me diqka të rejtë. Ushtrani me kjeshka, po. Po, ushtrani me kjeshka, po. Mos me rrëni kalli. Kështu që ju përshëndesim zidhve, ishola një vitimbor për kajte, me viza, me jashte, me mrena, me qa po presëm ju, edhe na po presëm, qëto zhvillime, janë si për juve, si për neve këtua. Apo për më zhvillu dohet, adhe në dohet ushtrime më zhvillu misit muzgit sa ne. Kështu, dhe këmë të këndë shumë. Ju përshëndesim gjithve e gjitha të mirat juve dhe familjeve t'juja. Shpejt e shqitni, ha? Shpejt e shqitni, ha? Shpejt e shqitni, ha? Shpejt e shqitni, ha?